Kosova u trondit nga një krim i rëndë në familje. Një police në Gjilan vrau 4 pjestar të familjes së saj dhe më pas edhe veten. Ngjarja ndodhi rreth orës 13 në lagjen Bujanina. Punonjësja e policisë, Valdete Blaca, qelloi mbi dy prindrit dhe dy vëllezrit e saj dhe më pas u vetvra. Autoria e këtij krimi të rënd ishte pezulluar më herët nga puna për shkak të disa problemeve mendore. Ajo ishte rikthyer në punë por si pjesë e stafit civil. Prokurori i rastit Arben Kadriu tha se vrasja ka ndodhur me armë zyrtare. Në vendin e ngjarjes mbritën forcat e policisë dhe prokurorët, ndërsa trupat e viktimave u dërguan në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë, ku do të kryhet dhe autopsia. Kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, tha se qyteti dhe Kosova janë të tronditur nga kjo tragjedi e pesfisht në familje dhe propozoi shpalljen e një ditë zie. O shumë një familje, shura një familje, së është tragjedia ma modhe që mund të ndodhë gjdo kujt dhe për ne, sepse kanë qenë familje ndershme, janë familje jashtëzakonisht të respektume, por që jeta dhe problemet që ka pasë këtë rast, ka shkaktu këtë tragedi cila mund përballohet vetëm me solidaritet dhe nëse zbardhja rastet deri në fund, na çliron nga kjo dhimbje e madhe që sot Gjilani e ka. Sipas fqinjve të familjes Blaca, dyshohet që shkaku i këtij krimi në familje mund të jetë një çështje e pronësisë së banesës. Më herët familjarët kishin patur mosmarrveshje për lëshimin me qira ose shitjes së shtëpisë, dhe kjo mendohet se ka sjell edhe këtë tragjedi në familjen Blaca, por familjarët e pesë të vrarëve kanë deklaruar se nuk kanë qenë në dieni që ata të kenë patur mosmarrveshje në të kaluarën.